Stina e vjeshtës, stinë e vjeljes të mirave nga fushat të ndryshme të bujqësisë si dhe faza e mbjelljes së grurit janë dy bloqe të përgatitura në emisionin Refleksion, përmes të cilët nxirren në pah të arriturat dhe sfidat për këtë dhe vitin e ardhshëm në fushën e bujqësisë. Ky vit ishte sfidues sa i përket kultivimit të perimkulturave në Ana Moravë. Perimtari Izet Jakupi thot se kishte mbjell rrëth 5 hektar me lakër, pjepër, kungull dhe kungull të misirit, por me gjithat në asnjëra nga këto kultura nuk arriti të ketë rezultate të pritura për shkak të kushteve klimatike të cilat mbizotruan në vendin tonë, ndërsa shpreson në mbështetjen institucionale në mënyrë që sa do pak të mbulon dëmet e krijuara. Kjo verë nuk ka qenë as pak e mirë për neve bujqve, sidomos të në Moravës. Një kohë ka qenë pak lakështi, pastaj ka ra breshën i madhë, pas breshën i të thasë si i madhë temperaturat 38 gradë 37, kështu që neve nga ka dëmtu te i masti. Mëj me thonë 60-70% rezultati është me i dëptë se viteve tjera. Jo, ka reflektu dhe thotë edhe në prodhim të pak ta? O, si jo, si jo, për shambull me kunguj viteve tjera, apo 20 rimorë, kjo si vetë as 4, kështu që është i... Dikun mbi 70% është rezultati më i dobët se sa i viteve tjera. Ndërsa me lakrën? Edhe me lakrën është shumë dobët. E ka dëmtu te mosë breshni, kështu që dasht shumicën mi rimbjell, domethënë mi shkul ato që i kena pas mjelta, mi mjell për s'dyt, ato që janë mjell për s'dyt nuk ka pitynë kur gjabash. E ato që kanë pështu, dishka ma mirë, dishka ka, po shumë, në krasim e vitin e kalium edhe me lakna, dikun është 70% rezultati ma i dëftë. Dhe më thonë, krejt ishte faktori klimatologjik, a? Klimatologjik, po. Se jo mungisa, po, dhe më thonë, temperatura tepër e lartë për 2 muje ma tepër, kështu që kanë diku që... Në anën tjetër, në mbështetja institucionale, subvencionet për një timin i këtë vetë, keni aplikuar? Kena apliku, shpresëm që kena me marë, tash shpresat janë... Sa do pak mi avletësu, do të thëtë? Avletësu pak, mi avletësu, po me gjithat problem. Këtu për shambull të datari, është prit mu marë dikun minimumi 50 tanë, unë s'menoj as 10 tanë që mu një marë. Në kushte normale, në të datari, minimumi është 50 tona, në kushte normale, po thëmë. Amo për si vjetë, shumë dëpë. Fundin pja bojmë, Ministria Bujqësisë, që të dome, që të do të pak me shqyrë pak ma mirë, për shemëll, për vitin e kalium për flasë, në kanë ndimu me 25%. 25% vlerës, mu nuk më pagun asë naftën shakun shpenzu me traktor të ujitë këtu. Së da është të në kohën traktorim në levize, mi silë pipa, në më nëja asë naftën, këtë është. Po naftën, sa e blejte, sot kushtoj? Si për Mercedes, apo edhe si për traktor? Po, se kena pumpën këtë mshat, takomi edhe gjipi, Range Roveri, edhe traktori, njëjtë e paguim, dhe më thonë. Ska kur farë dalimbja aty. Ta është logarit, të bujko. Veç qërë qmimi, qëfar qmimi ka fara grunit, plus halama keq qmimi i plehut, nëse rokmi me digitran, nuk banë me shku në ora. Me digitron, po nga pigrami bëjt që t'halja pa digitron, po nga delë qëtu që po dështojnë këtë atë qëtu. Edhe për kundër sfidave, prodhimet e bujqve të Ana Moravës nuk përfundojnë vend dhe pa vend. Ata kanë mundësi të ishesin prodhimet e tyre të perimkulturave në fabriken i shoqatën e grave në Slatinë e Epërme, ku konservojnë perime të lojëve të ndryshme, të cilat përveç që gjendën në tregun vendor, tashmë kanë gjetë treg edhe në Gjermani, thot Valbona Ajeti. Na punoj me fermer të komunës tonë, të cilë të përcili me agronom, që produktet të përdoren sa ma pak pesticide, produktet jetë sa ma natural. Njëri për tyre që punon me neve është për lakën, e ka një lakën shumë të mirë që na duhet njëve për konzervim, se dhe lakën a ka dalem qëla është për konzervim, edhe jemi shumë të knaqë ma të fermer. Po besoj që kemi punu dhe me fermer tjerë se tash si eshin i kompanija është rritur dhe ka kapacitet prodhimit matë madhë. Na jemi në për 2017 e tregë të Kosovës, jemi në tregë në Gjilan, Viti, Ferizaj, Shtime, jemi këtu këtë rajon.
Kemi edhe me Leobin marrëveshje që ka pika edhe në çdo piku, ka në çdo vend, i qon produktet e tona, po për momentin jemi të eksportuar për Gjermani, ku kemi një kontrat me Desta Market, po jemi bisedime edhe me Enkinën, po besoj që shumë shpejt kanë me shkollë në Austri produktet tona, që i punojnë gratë kësaj kompanije. Dhe sa punëtore i keni këtë zonja Valbon? Për momentin kompanija ka 15 punëtorë, ka 30 punëtorë që janë në prodhim, ka kontabilistin dhe e ka teknologun. Dhe si e se në punën e përgjithësi, ka interesim për prodhime vendore? Po, si që dimësi edhe ne jemi vetisuar për kramë prodhimet vendore, dhe është mirë, tregu shkonë mirë, nuk kemi vretje, na besojnë klientë. I gjithë zinxhiri i prodhimit dhe konservimit të perimkulturave mbështetet nga zyrtarë të komunës së Vitisë, ndërsa prioritet janë fermerët të cilët kanë darë mendjen të punojnë tokën si kurse edhe shoqata të grave, të cilat po tregohen të suksesshme në konservim, ndërsa nuk po mungon edhe mbështetja nga organizata ndërkombëtare të ndërmjetësuara nga zyrtarët komunal të Vitisë, shton Fadile Demelezi. Është e mira se që duhet cekur, është fabrika Grasep që është hapur këtë vit, ku ajo ka filluar si një shoqat, është fermeres, bashku me fermeret e tjera, mirë po angazhimi i saj, për graja komunës ka arrit ngris një fabrik ku janë edhe të punësuara, përveç aty në grave ka edhe disa gra tjera, pra bën kultivimin edhe gjithashtu bën blerjen prej farmerve të cilët e bën kontratat, kështu që arrin deri te përpunimi i perim kulturës. Me se kemi kërkesa të shumta në drejtërinë e bujqësisë, zakonisht është për serra, sidomos disa kërkojnë për ekonomi familjare serra të vogla edhe serra pak më të mëdha. Mirë po fal bashkëpunimit të kryetarit me organizatat të cilat ka marrë veshje, është edhe organizata e ADK e cila na mbështet në realizimin e projekteve që i kemi në bazë të kërkesave të farmerve, ku janë përfitues 9 farmer me serra edhe si komplet një serrë me sistem ujitjes ato që i duhet, janë 9 përfitues të cilët i kanë plotësuar kërkesat që kanë qenë në thirrjet për aplikim. Dërsa në fushë të hapur keni mbështetur? Në fushë të hapur këtë vit nuk i kemi mbështetur, i kemi mbështetur vitet tjera, për shembull në ndonjë kultivator që ka pas kërkesa edhe mbas kërkesave të tyre. Për arsye dihet që komuna e Vitisë buxheti është i pakët, mirë po thash fal donatorëve dhe marrëveshjeve që ka komuna, i arrim gjithmonë participimin komunës, organizata edhe farmeri. Gjithashtu kemi marrëveshje edhe me Karitasin e Zvicrës, të cilët e kanë thuajse është në përfundim të realizimit të Valbona, pra të fabrika Grasepit, që a janë pas kërkesa që ka pas nevoj për disa mjete që i duhen, është realizu edhe tani është në finale që do të përurohet. Keni vrejt këtë element që ditë a ditës për shtot interesimi, do të të qytetarëve të komunës e Vitisë, thjeshtë të ketë sa më pak të ullë tjerin? Po, këtë vitet e fundit është rritë interesimi i fermerve, falë dhe subvencioneve, falë për krajës Ministrisë Bujqësisë, mirë po edhe kjo krijimi shoqatave, aja është që përshemëll marrim sim për njëra tjetërë, se përshemëll kena generata që nuk mund të punësohën edhe nuk janë të kualifikuara në arsim, edhe po inicion që të bëjnë krijimi në shoqatave qoftë cilës do veprimtari, mirë po ato vazhdimisht përkrahën nga komuna, Karitasi Luksemburgut, IADK-ja, Karitasi Zvicrës, i kemi pas edhe me Helvetasin, me bashkëpunëtor të komunës, po, edhe drejtëria e bujqësisë. Afati optimal për mbjelljen e grurit po shkon drejt përmbylljes, ndërsa fermerët gjithandej vendit janë duke i kryer procedurat e mbjelljes edhe përkundër sfidave të cilat i kanë evidentuar e që i konsiderojnë barjerat të cilat po ndikojnë që këtë vit do të ketë më pak hektar të mbjell me grur. Dhe kanë qenë parakultura në këto parcela ka qenë misër, o do është me prit derisa është të bo korja e misërit, lavërimi tokës, edhe tash jena në mbjellje. Procesin mbjellës është të shku mirë, besoj që imrana javës duhet mi përfundu për arsye që veç e kemi bo lavërimin e gjitha parcelave të cilat kanë mu mbjell me grur,
edhe kështu që i përmërën a javës besoj që do t'i përfundojmë mbjellin e grurit. Mirë po gruri e do në dhe ushqimin, e do plehin. Na këtë vit nuk kemi të shku me plerim të tokës heq. Por arsye se vitin e kalum një thes plej kemi marrë dikun me 7 euro. Këtë vit është bu 13 euro e gjysë, ku nuk ja banë bara qiron nëse hudhëm edhe pletash në vjeshtë. Që për grunin është domosdoshme plerimi. Si mas informatave që i kemi, u rejen të cilin e përdurëm në pranverë, ajë veç e kam rrinë 20 euro për thesë, për 25 kg, ku në ureja ka qenë 7 euro e 30 cent, tash e kemi veç 20-21 euro thesin. E kemi bukur vështirë, nëse vazhdojnë kështu, na si fermer veç kemi mri, e kemi zvoglu sasinit në bjellis të grurit, edhe në bas të informatë dhe në bas kontaktëv që i kam me kolegë, fermer tjerë të cilët janë, Allah ta kanë shku në 50% këtë vit me kulturën në grunit për arsye të shmimeve të ngritura. Ku, na si fermer nuk kem asë një përkrahje në këtë aspekt. Nuk është e pa drejt, kur unë shkoj edhe marë naftën në pump benzinës dhe paguj 1,25 euro, edhe mas mi vjen një X5, një X6 që dhe dhe bon pengimin e komunikacionit në rrugë, edhe të furnizumi me një tinqmim, është e gërditshme, është e tërpshme. Unë nuk e di që ka menon, që shmenon me ushqy poplin vitin ardhshëm. Ko që veç vazhdojnë kështu me këto kriterë që shënë të shku për mbuqësi. Me këto shmime maramense. Veç farë dome kemi pasën këtë vit, tashti. Kushtet klimatike ishin tashpra? Kushtet klimatike kanë qenë në ju të favorshme për gjitha kulturat, ku i kom pasën në bilt një sasit, një superfaqë shumë të madhe me misër, ku veç 12 hektarë për jasoj për 70 hektarëve të mbilta, kom rri me i bo, me i qiru, me i qunë në kësh. Tjerat krejt kanë shku për silash, se s'ka pas të uaj se kur gjonë në ta. Në këtë vetë unë menoj me shku rrët 100 hektarë me grurë. Edhe pse kom planifiku me mjëllë më shumë, mje për një pjesë nuk mëj me mjëllë, për arsye janë krejt të qmimet e nalta. Na si fermer jemi damtu edhe tash kur kja aplikacioni për subvencionim, ku grunin e kemi marrë dhe kemi deponu në për silash, për me prit një qmime matë mirë. Ministria e Bujqësisë i qiti disa kriterë cilat për neve kanë qenë të çuditshme dhe pa imagjinueshme, ku jemi obligu me shku dhe me shit grunin edhe me marrë fakturat e grunit, me i dorëzu në ministri për me na u përkra për 2 cent, rrëth 2 cent në kilogram. Ku për mrena një mujit, gruni është shit me 19 cent, kur tash gruni është dikoj 27-28 cent. Jënë hum bjetë në dhaja. Puna e bujqësis është punë marako, puna e bujqësis të lidhë, lidhë është për tukën. Kur të marrë është dhe të akshysh, neve si prodhus në dalë 15.5 cent, vitin e kalum në ka dalë. E kemi shit me 19 cent. Diferenca e shmimit fitim është shumë e vogël. Mirë po, në bujqësi kjo, unë i thëmë, kemi smundje kronike ndaj punës. Nuk mujmë ju shkëput kësaj pune. Duhet që të më kanën përkraja për qeveris, për shtetit ma e madhe. Duhet prekën për mërtë qysh duhet, ju të shkujna të i prekëm, të i pengojna, e më smujnë me punu. Se kriteret që i kemi pasë në këtë vetë, shembl, ti kish 170 hektar tokë që i punon, ti duhesh mi marrë gjitha me qira. Ki aty parcela që i ka pranari 1 hektar, ka dikush 80, ka 5 hektar. Ta është ta mersh pranarin që i ka 1 hektar, edhe ta qesh të noteri, me bu një kontrat, ku pranari tokës është moshë 75 vjeqare, i thush, hajtë se duhet me shku të notari, ta bëjmë një kontrat, ta të tokës për ta shesta, ku më dhanë me punu. Ku një kontrat të noteri kushton 35 euro, a, për kraja për qeverisë është 75 euro, ku është fitimi këtu tashme? Mu si fermerën këtë vetë më besin dikun në bi 60 hektarë jashtë për krahës për shtetit. Shka ku dokumentacionit, shka është interesant, edhe tukat e shpis e antarët e familjës në kanë metë jashtë. Por arsye se kanë qenë, namën të gjyshës të babës, nuk është kry kur të rashëgimi. Njëtin rast e kam që i ku marë për kushereve, prej shokve, njëtin rast e kanë ata, njëtin problem, e kanë tukën në personat dë vdekur, nuk o mujtë mi marën për krahën. E profesori universitar i Meru Sinovci vlerëson se pavarësisht sfidave e mbjellje e grurit si kultur, më së paku duhet pyetur cilat janë llogaritë për të mbjell hektarët e planifikuar në mënyrë që të përmbushen maksimalisht nevojat me grur për qytetarë të vendit.
ky vit dalon paksa shumë nga vite tjera për arsyet e kostës e prodhimit që do të kenë fermeret e zonave të ndryshme prodhuese të Kosovës për kulturën e grurit që do të jetë dukshëm më e lartë në raport me vitet e kaluara. Shkaqet kryesore të një stagnimi të themi gjatë tetorit, përkatësisht fund tetorit, së data 28 tetor, që nuk është mbilë si përfaqe e modhe kultivuese, panvarsisht afatit optimal agroteknik, janë gamat ndryshmet, por me gjithate po pëtën se i faktin se kem të bëjmë me një kosto enorme, ose një rritje marramencet të shmimeve të pekra o minerale, që janë më shumë se 100% në raport me periudën paraprake, një rritje po ashtu enorme të karburantit, konkretisht të naftës, e cila edhe sot e kësaj dite nuk regresohet për fermeret në sektorin e bujqësisë, dhe pa tjetër se pavarësisht afatit optimal agroteknik që ndodhemi për muajin tetor konkretisht në zonën e Lipjanit tek fermeri komercial që mbjell mbi 100 hektar me grur dhe kur ky kok sot të lash edhe kësa sfida, atëherë domosdoshmërisht që fermert që karakterizohen me tërsi më të vogla teknologjike të tokës përkatësisht fermert e vegjel do të kenë probleme bukur të mëlla. Për pasoj, besoj që këtë vit nuk do të mbilën si përfaqet e planifikuara me kulturën e grurit dhe në këto qaste të vështira, në këto qaste vendimtare, kur flasim për sigurimin e bukës nga angastra tona kultivuse, do mos dëshmërisht që qeveria përkatësisht digasteri përkatës duhet të dalë në ndihmë fermerve, po saqërisht për këtë shtrejtim marramendës të inputeve që ndodhi muaj në fundit dhe kjo kosto e prodhimtarisë do të jetë dukshëm më e lartë në raport me vitet paraproke. Pavarësisht kësaj dhe pavarësisht shumë vështërsive dhe shumë sfidave, me qenë se në sektorin e bujqësisë problemet paraprakisht janë mbledhë, janë grumbulluë, janë etabluë dhe si të tilla duhet të shkoqiten me prioritetet veçanta, flasim për një kulturë strategjike, siç është kultura e grurit, dhe ne që të gjithë duhet të mobilizohemi në teren, përfshi këtu edhe fermerët tradicional ose bëjshëm që realisht janë shtresa më respektuare shoqërisë, edhe gjithë ekipi ose kuadrat në teren të punojnë përmes shërbimeve të ekstenzionit ose këshillimeve, edhe digasteri përbashkët që të kemi një emrus të themi kushtimisht të përbashkët, gjatë përballë me këto vështërsi dhe mbjellje domosdoshmërisht duhet t'i realizojmë pavarësisht rrethonave të vështira që ndodhemi, gjithmonë po flas në afat optimal, përfshi këto që i potencova para prakisht minimum që mbilja të përfundoj deri me 10 përkatësisht 15 nëndur. Një këshill përkatësisht rekomandim për fermeret të gjitha zonave prodhuese kam që t'jam te për konkret që gjitha mbilje të nëndurit të karakterizohen me një shtim të repromaterialit, flasë për farën dhe plehun për 10 deri në 15% në raport me normën që dedikohet për mbilje në njësisi përfaqësore që ne në fushë të apë gjithmonë marrëm hektarin. Si do qoftë, mendoj se është obligimi joni profesional, është obligimi joni komtar, nëse e marrëm për masa më të mëdha, që të ndikojmë sa do pak edhe të demotivimi i fermerve që povrehet në këto zona prodhuese, që të njëjtet mos të abraktisin dhe është obligimi joni profesional që të cytemi me probleme dhe të mbjellim çdo plomb toke për faktin se nga vitin e vit neve povërshohemi, po atakohemi gjithmonë marramendës me importe të mëdha, kontingjenteve të mëdha, me produkte strategjike që përkojnë me kondita tona agroekologjike dhe një import kaq i madh i grurit, flas për grurin merkantil, farën e grurit, millin e grurit etj., për kondita tona agroekologjike, për zonat tona prodhuese, për fermerët e vyshëm që i kem, për kuadrat e shkëlqyeshme që i kem terren është i pajustifikueshëm. Andaj na ngelet detyrë që në terren maksimalisht të punojmë në këtë prag të mbjelljeve pak sa të vonuara për këtë vit, po gjithsesi të realizohen deri në gjysmën e parë të muajit nëntor, sepse kriza energjetike, kriza ushqimore, ndryshimet klimatike janë faktorë të shumë dhe të panumër që kanë çrregulluar qoftë berzën ndërkombëtare që kanë atakuar domethënë shumë jo levërditë të mira të fermerëve që kanë dorëzuar drithin në fund të korrikut për kacil fillim të gushtit dhe tani e kem dikon nëse flasim për grurin për mesatarisht rreth 10 cent më trajt në berz në raport me 2 muajt para prak, mendoj se gjitha këto probleme duhet të i prioritarizojmë që në mënyrë që shkolla e mobilitetit në teren të jetë gjithmonë e shprejhur në emrusin e përbasht, mendoj fermer, ekspert dhe digaster për katës.
Të gjithë duhet të përkushtohemi që të ulim importin marramendas duke shtuar prodhimin vendor e konsideruar kulturën e grurit prioritet ndër prioritete nga kultura tjera me që rëndësia e bukës është problem në vete për se cilën kohë, shton profesor Rukcinovci. Këtë vit do ta kemi edhe një problem shtesë si pasojë e çmimit marramendës të naftës, sidomos të plehut mineral, dhe një pjesë e madhe e fermerëve nuk kanë buxhet familjar që të sigurojnë regjim të mirë ushqyes për kulturën e grurit, çfarë kërkon ajo posaçërisht për plehrat vjeshtore, në veçanti për fosforin dhe kaliumin, përkatësisht pjesërisht për azotin, meqense të njëjtin do e rekomandojmë gjatë vitit të ardhshëm në vijim ose në fund të shkurtit përkatësisht fillim të mosit që të startohet me ushqime plotësuese ose riplehrime se që shumë në agronomi. Pavarësisht kësaj, pa një dozë stabile të ushqimit bazë ose plehrimit themelor në vjesht, konsideroj që redukimi i prodhimit në korrikun arshëm do të jetë dukshëm i shprehur në raport me vitet e kaluara kur regjimi ushqyes ka qenë mirë marrë dhe drejt i balancuar. Kosova marramendshëm viteve të kaluara është përballë me importe të mëdha, shpesh herë për të njëjtat nuk kemë pas shumë dozë sigurie për originalitetin e tyre, për shkallën e dehidrimit që kanë pas rezervat shtetërore nga shtetet fqin që të kanë shitë, do më thonë kontingentet grurit të ruajtura 3, 4, 5 vjetë ma herët që janë dehidruara, kanë ranë randman të milit, kanë ranë e cilësi, kanë ranë nivelin proteinik e tjera e tjera. Ne sot e kemë plot gojen integrime evropiane, ky vend nëse ka piksynim të integrohet në tregun evropian, domosdoshmërisht duhet të atashohemi standardeve të sasisë dhe cilësisë e prodhimeve bujqësore. Pa një standard të caktuar të produkteve bujqësore, është vështirë që të flasim na për integrime qoftë natyrës politike, ekonomike e tjera e tjera, sepse kjo është alfa dhe omega, përkatësisht baza ushqyese, përcakton ma vonë edhe mirëvajtjen e shumë problemeve dhe proceseve tjera zhvillimore në shkallë vendi. Jo rastësisht bujqësia e kom thonë dhe e ri përsëris, nuk po egzon tretmonin që duhet ta ketë. Ne asnjë nuk jemi të krisur që të themi se ky vend nuk ka nevojë për ministrinë e shëndetësisë, ministrinë e arsimit e tjera e tjera, por që të anashkalohet dhe mos të ketë një balans të duhur edhe gjatë projekcionimeve buxhetore. Sektori i bujqësisë është e padrejtë dhe të paktën ne nuk kemi nevojë të bëjmë shkollë krahasimore me vendet që kanë trend të lartë të zhvillimit të ekonomik, me Holandën, Gjermaninë, Francën e tjera e tjera, se janë të pakrahasueshme. Por ti marrëm bile modelet e vendeve të rajonit, mund të jetë modeli sloven, mund të jetë modeli i një nga vendeve, do më thonë, balkanike, që janë dukshëm më të mira në raport me këte që ne e kemi, dhe sektori bujqësisë duhet të gëzoj, përkatësisht duhet të ketë tretmonin e duhur që e meriton. Prodhimi vendor është dhe mbetet krenaria e vendit dhe i të qenit shtet stabil, pa u brengosur e logaritur në import, të caktuar dhe cili do të jetë çmimi dhe cilësia e produktit të importuar.